Kthehemi te festivali, me që jemi paka shumë në fund dhe ka goxha ditë përpara festivali, java s'ka nisur akoma, ndërkohë që festivali do të mbyllet dhe do të kulmoj të shturën që vjen, në datën 1 korrik. Në datën 1 korrik. Çfarë pritet ndodh gjatë kësaj jave? E kuptuam që nuk ka juri, le të themi nuk ka seleksionim dhe nuk ka fitues apo çmime, po një lloj stimuli ose një lloj përgëzimi apo mirënjohje është menduar që i jepet grupeve? Grupe të gjithë do të kenë një medaljon i cili është gdhëndur, po themi, me logon e festivalit, me gjithë elementët që vitin, me pjesën e pjesëmarrjes së tyre, pra një mirënjohje patjetër nga ana e ministrisë, po besoj se mirënjohjen më të madhe ja u kemi dhënë në mbështetjen që kemi bërë nga nëntori e deri më sot. E qartë. Sepse pjesa më e madhe e buxheteve, edhe që duhet të ngritet për të ngritur këtë që kulmon në një javë festime, janë muaj e muaj të tërë përgatitje që lidhen edhe me i kemi suportuar grupe. Ashtu si që kemi pasur plot dhe bashkëpunimet mira me disa bashkio ose qarqe, Vlora ka bërë një punë shumë të mirë, kemi mbi 20 grupe nga Vlora, kemi një numër shumë të lartë nga qarku i Vlorës, që do të thotë që dhe gjatë gjithë viteve ne çdo vit mbështesim festat lokale, festat e traditës, edhe mbështesim këto grupe të cilat nëpërmjet këtyre aktiviteteve vazhdojnë dhe mbajnë gjallë dhe kulmojnë drejt festivalit, pastaj nën, po themi, dhe drejtimin të komitetit artistik, që është komiteti më i lartë. Kështu që patjetër kjo është besoj edhe për ta mirënjohja më e madhe dhe atë të cilën do ta shpenzonim në një trofe ose në çmime, që dhe ato patjetër kanë një vlerë ekonomike, e kemi shkrir, në suportin. I është ridhën një farëndime si një honorar apo në pjesën e mbështetjes logjistikës. Mos harrojmë që sot në kohë që flasim edhe me të gjithë ndryshimet e çmimeve, patjetër që një mbulim në shkallë kaq të madhe, sikur dhe vetëm të pjesës që lidhet me transportet, me akomodimet, me qëndrimet e tyre, por besoj se ja vlen, më thënë Flori që ka qenë aty gjatë gjithë kësaj kohe. Në backstage, besoj se është gjëja më e bukur është backstage. Ka shumë njerëz që duan të nisen këto ditë për në Gjirokastër. Çfarë ju themi, të nisen apo të kujdesen mirë për akomodimin, sepse vështirë do jetë që të gjejnë hapësirë për të fjetur, të paktën për qëndruar në Gjirokastër, apo është menduar në gjithë zonën, me gjithë të penenën, apo me zonën e të madur. Për të qëndruar në Gjirokastër e Gjirokastër, pa tjetër që mund të duen pak më tepër telefonata në këto ditë, se ato që jemi mësuar të bëjmë zakonisht kur vendosim të qëndrojmë për një fundjavë. Por afërsia që tashmë kemi me plot struktura të reja në qark, ose lidhja shumë shkurtër me Sarandë. Ndje kam takuar shumë turistë të cilët kishin ardhur nga Saranda, pra qëndronin në Sarandë, flinin në Sarandë, kishin kaluar ditën dhe vinin në festival, shijonin festivalin në orën 12 një natës, ktheheshin përsëri për të fjetur në Sarandë, në një kohë shumë të shkurtër, tashmë edhe me hapjen e tunelit është bërë një aneks tjetër i Gjirokastrës. Ashtu siç mund shkohet në Tepelen, mund shkohet në Përmet, në ujin e ftohtë të Tepelenës, pa një numër shumë të lartë makinash që tregonin që kishte një akomodim të lartë të zëve të cilët patjetër vinin për në festival. Patjetër që do duhen akoma dhe më shumë akomodime, por nuk funksionon Gjirokastra vetëm për festivalin, duhet funksionojë gjithë qarku, kështu që edhe rritja mbështetja është bërë gjatë këtyre viteve. Kanë investuar dhe vetë Gjirokastritë, do ta quaj histori suksesi, këtë që kemi gjetur bashkëpunimin që dhe Gjirokastritët investojnë, e kanë kuptuar që gjithë investimi që është bërë në qytetin e Gurt e ka sjellë zhvillimin. Kanë qenë shembull në fakt në këtë drejtim, jo se nuk ka pasur të tjerë qytete apo qytetarë që kanë bërë një të njëjtën gjë në zonat ndryshme të Shqipërisë, po ata domethën kanë qenë shembull edhe kanë ruajtur traditën. Ne kemi shtuar edhe një element tjetër, pikërisht për të dhënë modelin e mirë se çfarë mund të bëhet duke mbështetur trashëgimin materiale dhe jo materiale. Gjatë gjithë ditës në Gjirokastër kemi ato që quajmë event të mbështetëse. Kemi mbi 20 lokacione me tematika të ndryshme. Ne ka treguar Flori sot gjatë gjithë ditës të gjitha. E kam parë, e kam ndjekur edhe unë, edhe besoj se kjo është elementi më i rëndësishëm në fund të ditës, për në fund të festivalit, sepse ti kontribuojnë të gjithë. Është edhe një far kursi që mund të kemi bërë bashkë me ta për treguar se si këtë gjë sot po e ngrejmë bashkë për një javë dhe ne do t'ju mbështesim. Por ky është një aktivitet që ti mund ta vazhdosh çdo ditë. Për sa kohë ke turist të huaj apo shqiptar, edhe pse jo të takohemi, takohemi për një kurs gatimi apo për një kurs gdhendi druri, besoj fantastike. Se